Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është shtruar në spitalin ushtarak të Serbisë për shkak të problemeve me zemrën. Vučić është pranuar në këtë qendër spitalore të premten dhe siç kanë bërë të ditura burimet të presidencës, Vučić është jashtë rrezikut për jetën, por është mbajtur për trajtim. Lajmin e ka konfirmuar këshilltarja e presidentit Vučić, Suzana Vasiljević, e cila ka saktësuar se Vučić është mbajtur për shkak të kujdesit parandalues. Kjo ka alarmuar shtypin serb dhe kanë nxitur informacione të ndryshme rreth gjendjes së tij. Vučić, siç dihet, ka qenë sëmurë edhe më parë në disa raste dhe ka udhëtuar vite më parë drejt Moskës për disa kontrole shëndetësore, por nuk ishte saktësuar se për çfarë bëhet fjalë. Gjendja e tij shëndetësore ishte mbajtur sekret. Vetë presidenti serb ka njoftuar se ndihet mirë e se të hënën do të kthehet në zyrë me kohë të plotë. Në një mesazh të shkruar me dorë të postuar në Twitter e Instagram, Vučić ka falendëruar mjekët dhe stafin e spitalit për kujdesin ndaj tij.